Mirë të ndërruar shikues, në këtë hapësir të intervistës do të ndalemi tek çështjet psikologjike të rinjve. Do të jemi në komunikim të drejt për drejt me Skype me profesorin Edmond Ragolti. Mirëmbrëma profesor, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmbrëma, kam kënaqësinë të marr pjesë në intervistën tuaj. Profesor, doja të nisnim bisedën referuar ngjarjeve të këtyre ditëve që kaluam, teksa shkuan në protesta edhe të dhunshme, në protesta të cilat morën goxha debat. Së pari, doja në këmbëvështrimin tuaj këta të rinj, të cilët të ngrihen dhe protestojnë. Pse ndodh sipas jush? Janë të pashpresë apo është pikërisht pikë nisja e vrasjes së 25 vjeçarit? Në të vërtetë, vrasja e 25 vjeçarit është një rast ose një mundësi për të shpërthyer ose për të shliruar ato ndarkesën e madhe stresante të situatës, të kohës, të vështirësive dhe problemeve të jetës në përgjithësi. Më do të thosha që të rinjt janë ata që kanë ndjeshmërinë më të lartë ndaj realitetit. E kanë atë sepse janë pjesa më idealiste e shoqërisë. Janë ata, janë në fillimet e jetës tyre të rritur dhe në të kuptim nuk janë familiarizuar me problemet dhe vështirësit, me mungesat, me hallet që kanë njerëzit në përgjithësi, dhe si të tillë ata kërkojnë një jetë të re, një jetë më të mirë, një mundësi dhe një shpresë më tepër për të ardhmen. Prandaj janë edhe të rinjt janë pjesa më rebele e shoqërisë. Kemi parasysh që edhe prindrit, edhe brenda në familje, ata janë kritik ndaj mënyrës jetesës në përgjithësi, por aq më tepër në shoqëri. Prandaj do të thosha që të rinjt në përgjithësi janë barometri që mat dështimin apo suksesin edhe të një qeverie në përgjithësi ose të një sistemi politik. Fakti më ka bërë përshtypje fakti që të rinjt e kanë shprehur protestën dhe revoltën e tyre në kundër politikës në përgjithësi, duke qenë apolitik në përmbajtjen e tyre. Dhe kjo u pa në protestat e studentëve së pari, në protestën e tyre e cila ishte shumë e fortë, shumë e orientuar, po e pa organizuar, dhe ky është një tregus që nervi ose ndjeshmëria rinore ishte e studentëve, ishte më realiste se sa qëndrimet e qytetarëve në përgjithësi. Edhe kjo protest, pavarësisht se pati një fillim, një shkak të momentit, u kthye në një mundësi për të shprehur presionin e madh stresant të situatës dhe të kohës që kalojmë. Shto dhe faktin që pandemia dhe karantinimi kanë penguar atë lëvizjen e shoqërisë në përgjithësi, kanë penguar zhvillimin, dhe kjo shton aq më tepër presionin ndaj individit dhe ndaj grupeve shoqërore shumë aktive dhe krijuese si që janë të rinjë në përgjithësi. Profesor, a ju çfarë vure në këtë protest të 7 ditve, si duke iniciuar kështu nga vrasja 25 vjeçarit, ishin mosha vërtet të reja, mosha cilat nisnin nga 12 vjeç e lartë. Do të thotë, në këtë situatë të pandemisë, realisht, i kemi kushtuar vëmendjen e duhur në kësaj kategorie, apo jo? Natyrisht që jo. Dhe fakti që protestat e rinis janë të orientuara ndaj gjithë sistemit politik në tërësi, do të thotë që ky sistem e ka të nevojshme një ndryshim rrënjësor brenda vetes ti, dhe më thënë një rikriim në çdo situatë. Ky fakt të regon që protestat e rinis janë protesta brenda brezit, brenda një shtresë shoqërore e cila kërkon perspektivën, kërkon të ardhmen, kërkon shpresën, sepse ajo i mungon. Dhe kush e kërkon atë natyrisht, nevoja gjithmonë është mungesa e diçkaje. Vijojmë tek ajo çfarë është shumë e rëndësishme. Në situatë pandemie, me sa duket nuk i është kushtuar vëmendja e duhur pikërisht kategorisë të rinjve, të themi të grup moshave prej 12 vjeç, adoleshentë apo e më tej.
Natyrisht, situata e pandemisë ka shtuar problemet për të gjitha grupë moshat dhe për moshat e vjetra, për të moshuarit, si më thonë, për moshat e rritura, edhe për të rinjt, madje edhe për fëmijën përgjithësi, sepse mungesa, distancimi fizik, mungesa e komunikimit drejt për drejt, pafuqia e ekonomisë për të përballuar nevojat e zhvillimit, dhe shumë gjëra të tjera, si më thënë, mbyllja dhe vetizolimi i individve, kanë bërë që të shtohet stresi dhe frustrimin përgjithësi. Dhe të parët që ndjejnë këtë janë të rinjt. Kuptohet që zhvillimi ose ekonomia shqiptare nuk është kryqëzuar ndonjë herë deri më sot, dhe si e tillë ajo nuk mund të përballoj nevojat në rritje të brezit të ri për punë, për të ardhurat më të larta dhe për mundësi të vetë afirmimit ose të krijimit të identitetit të vetë, të individit në përgjithësi. Çdo i ri ka të nevojshme që të provoj veten në punë edhe në sferat shoqërore, dhe mungesa e hapësirave të tilla e kufizon në nevojën e tij për të zhvilluar dhe për të realizuar veten dhe për ditur se kush është dhe kush do jetë. Kjo është një situatë në përgjithësi që nga vitet 90, kaosi dhe hapësirat boshe që u krijuan për gjitha brezat në përgjithësi, vazhduan të funksiononin në mënyrë kaotike deri sot, si më thëmë, pavarësisht nga zhvillimi i familjeve, individit, emigracioni, në hapësirat dhe mundësit se cilit për të lëvizur, për të përfituar, për të ngritur biznese individuale të tjera. Pavarësisht se individi arriti të zhvilloj veten në përgjithësi, dhe sot kemi një nivel, natyrisht do të pranojmë më të mirë jetese se 30 vjet më parë, por hapësirat e mundshme për të realizuar veten për brezin e ri, cili e ka të nevojshme të krijoj një personalitet të veçantë, ndryshme nga prindërit e tij, nga brezi i rritur, ai këtë hapësirë ka të nevojshme në aktivitet, në punë, në krimtari, në bashkëpunim, në të investohet në shoqëri, si më thëmë. Dhe këto hapësira mungojnë aq më tepër në kushtet e pandemisë dhe në kushtet e përplasjeve dhe konflikteve të mëdha politike, të cilat në këtë kuptim sistemi politik është mbyllur brenda vetes, ai riciklohet dhe nuk mendon dhe nuk krijon hapësira për brezat e rinj, për ata që duhet të realizojnë veten jo vetëm sot, por në perspektivë. Dhe do doja ta zironim pak, me drejt është edhe analiza juaj, profesor, por në qoftë se ne do ta zironim. Jemi në situatë pandemie, vërtet nuk e është vëmendje, por duhet kemi parasysh që kemi edhe një lloj izolimi, themi, në udhtim në raport me vendet fqinja apo me Europën. Nëse vitin e kaluar kemi parë një lloj eksodi, ta quajmë, në ikje të rinjve, të cilët nuk e gjejnë veten këtu, kjo ka krijuar edhe më shumë probleme sociale apo psikologjike tek ta të rinj, për mos pasjen e mundësisë për të lëvizur dhe për gjetur veten e tyre. Në këtë situatë, çfarë do duhet që edhe ne si shoqëri, apo edhe qeveria, apo edhe politika, të ndryshoj ka dhe të japë një ndihmë këtyre të rinjve? Natyrisht që është e vështirë të gjesh zgjidhje situative të çastit, por vëmendja është e nevojshme që të jetë optimale ndaj këtyre. Si më thënë, vëmendja ndaj brezit të rinj në aspektin e shkollimit, në aspektin e punësimit të mundshëm, në aspektin e mobilizimit të potencialit të tyre, si më thënë, krijues dhe aktiv. Ata mund të jenë grupi që mund të ndihmojë dhe mund të mbështesë stresat e tjera në nevojat e shoqërisë, dhe që mund të marrë iniciativa dhe veprime që në të vërtet, pavarësisht se pandemia, situata e vetizolimit dhe distancimi fizik dhe social e pengojnë aktivitetin masiv në grupet tjera. Unë mendoj që protestat e kësaj natyre janë një shfryrje e frustrimit të madh që bën izolimin në përgjithësi, mungesa e perspektivës, jo vetëm në aspektin e ekonomik edhe në aspektin social,
por edhe mbyllja e grupeve shoqërore ose e gjithë shoqërisë në përgjithësi për shkak të pandemisë e shton më tepër këtë lloj frustrimi. Megjithatë, nuk do të thotë që kapërcimi i situatës së infeksionit të përgjithshëm të koronës të virusit do të shpëtonte ose do të lironte situatën. Është një frustrimi i mbledhur për shumë kohë, edhe përpara saj, edhe përpara pandemisë. Dhe ky frustrim ka nevojë për hapësira, për shlirime, dhe këtë e realizon aktiviteti në punë, në shkollë, në kontakte dhe komunikime me realitetin shoqëror në përgjithësi. Në shumë vende ka pasur protesta ndaj izolimit të pandemisë, ndaj masave të qeverive për të kufizuar lëvizjet edhe për të karantinuar individet ose grupet shoqërore. Tek ne, kjo, si më thënë, këto lloj protestash marrin paka shumë atë pamjen e, ose kryojnë imajin e një proteste edhe ekonomike, edhe për mungesat ekonomike, për mungesat e punësimit, për mungesat e hapësirave dhe shpresës për një perspektivë më të mirë e tjera. Pra, duket që tek ne problemet janë më të mëdha se në shumë vende të fqinj, por duket që edhe njerëzit, sidomos brezili, janë të lodhur dhe janë, si më thënë, janë në pritje të ndryshimeve të mëdha të shoqërisë. Teksa brezit e rinjve janë në pritje të ndryshimeve të mëdha të qeverisë, ndërkohë kemi... Shoqërisë, ndjes. Ndjes, profesor, ndërkohë, nëse i referohemi gjuhës e qeverisë apo gjuhës policisë së shtetit gjatë këtyre 7 ditëve të protestave, a duket se edhe më shumë ne i frustrojmë këta të rinjë, qoftë në dhunë verbale, qoftë në dhunë fizike? E kam vështirë të futem në detajt kësaj natyre, Matilda, sepse lidhet edhe me interesat politike të qeverisë, apo të opozitës, apo të partive të ndryshme, dhe për mua analizat kësaj natyre nuk do doja të bëja. Por, pavarësisht kësaj, atëre, do të ishte nevojshme që të kishin një asistencë psikologjie në çdo rast qoftë edhe në komisariate? Naturisht, po kam përshtypjen që edhe mendimin që në polici funksionojnë edhe psikologët dhe punonjësi social, kryesisht në sektorët e pritjes së problemeve që denoncohen nga grupet ndryshme të rrezikuara shoqërore, dhe pavarësisht se sa rol luajnë ose sa funksionojnë, por fakti që vetë policia dhe nivellet drejtuese të saj do të jenë të dishëm që roli dhe nevoja e tyre janë të mëdha, sepse janë të mëdha jo vetëm për të lehtësuar denoncimet e mundshme që bëhen komisariate, po edhe për të trajnuar drejtuesit e policisë, dhe sepse shoh që vazhdimisht dhe policia që ka kontakte drejt për drejta me njerëzit e frustruar, si që janë grupet shoqërore që protestojnë, e ka shumë të nevojshme praninë e psikologut në kuptimin e jo vetëm të lehtësimit të situatës konkrete, por edhe të këshillimit, të konsultimit, të dhënjes mendimeve dhe të trajnimit të këtyre të grupeve, të stafit të policisë në përgjithësi. Këto trajnime du t'jenë pranishme, të gjithë ka nevojë për psikologë, edhe ne vetë psikologët kemi nevojë për të konsultohemi ose të trajtohemi për tyre. Çdo ditë kemi të nevojshme, sepse çdo ditë njerëzit stresohen, çdo ditë njerëzit ndodhen përballë dilemave të zgjedhin midis një zgjidhje apo një zgjidhje tjetër, dhe lehtësimi emocional që ofron mundësia për të kuptuar realitetin, që ofron një këshillim psikologjik është shumë e madhe. Dhe në situata konfliktuale është aq më tepër i nevojshëm. Por duket që nuk vlerësohet sa duhet, ose nuk pranohet mendimi i tij dhe këshillat
dhe ndërhyrja e tij sa duhet. Profesor, teksa ne i quajmë të rinjt huligan, një pjesë të popullsisë shpellar apo halabak apo përdorim një gjuhë kaq të rëndë, edhe publikisht, edhe nga ana tjetër mundohemi të bëjmë fushata sensibilizuese kundër bullizmit. Sa i ndihmojmë ne këta të rinj apo sa i ndihmojmë ne qytetarët teksa shprehemi në këtë formë? E natyrisht shprehje të tilla janë përpranueshme në të gjitha aspektet. Dhe më thënë, qoftë atyre që janë në pushtet, qoftë atyre që janë opozit, janë shprehje të gabuara, shprehje që nxisin konfliktin dhe kryojnë probleme. Janë shprehje të shumë fishta dhe gjithmonë të dëmshme. Shprehje të tilla edhe në familje nuk do të përdoren, edhe në mjedise shoqërore, me njerëz të afërm, gjithmonë janë ato që stimulojnë ose që nxisin revoltë, rebelime të tjera. Merë një familje të thjeshtë ku nëse i thua djalit ose vajzës adoleshente fjalë të tilla, gjithmonë do marrësh prej tyre rebelimin, kundërshtimin, refuzimin dhe mospranimin e pushtetit e autoritetit prindëror. Prandaj themi që menaxhimi, sidomos i grupeve të tilla adoleshente që vetëm pas 18 vjeçve mund marrin përgjegjësinë e veprimeve të tyre. Ky është një menaxhim shumë i vështirë dhe përdorimi shprehje të tillave i acaron gjithnjë më shumë ato. Megjithatë, pati edhe një keshkuptim dhe një konfuzion për nga një deklaratë e ministres së arsimit zonjës Kushi, e cila në një nga intervistat në media është shprehur se këta të rinj cilët janë në shesh duke protestuar apo duke kryer akte të dhunshme kanë nevojë për psikolog. Kjo i ka dëmtuar disi duke tjetërsuar gjithë të themi situatën. A duhet kemi kujdes në shprehi qoftë edhe publikisht e ardhur kjo edhe nga politika? Natyrisht, varet se në çfarë konteksti thuhet një fjalë të tillë për shembull, sepse duke thënë një kontekst konfliktual ku mundësitë për duke kuptuar janë shumë të mëdha, një gjë e tillë duhet shmangur, sepse ne realisht të gjithë kemi nevojë për psikolog. Kjo do të thotë që jemi me probleme mendore. Kjo të thotë që ne kemi të nevojshme të ndihemi mirë kur duam të bëjmë një punë ose kur duam të kalojmë një ditë të arsyeshme, pa ngarkesa stresante dhe pa frustrime të cilat na drejtojnë në rrugë të gabuar. Por në kushtet që ka një përplasje, një konflikt, në kushtet e një realiteti të acaruar, si më thënë, përdorimi shprehje të tilla keq kuptohet ose kuptohet në aspektin tjetër. Dhe prandaj duhet me pas kujdes në shprehje të kësaj natyre. Nuk janë të me vend, si më thanë, ose të pranueshme në një kohë të tillë. Profesor, ju vërtet thatë më sipër që të gjithë kemi nevojë për psikolog, por duket se psikologu, marrja një psikologu apo një seance trajtimi me të ka tendencën të interpretohet sikur kemi probleme madhore mendore dhe ende e kemi si tabu këtë çështje. Çfarë do duhet të bëjmë ne për ta zhveshur veten apo mendjen tonë nga kjo lloj tabuje? Në këtë rast duhet të shkojmë te psikologu dhe të shohim se ai ofron këshilla shumë të vlefshme dhe ai lehtëson emocionet të tua negative. Ai bën transferimin e një gjendje negative tënde në një gjendje pozitive e kështu me radhë. Dhe e kuptojmë se psikologu nuk përdor ilaçe që të frikësohesh prej tyre. Ai thjesht kërkon të huqëzoj potencialin e individit, të krijojë ai të gjitha mundësitë që individi të luftojë problemet vet, të zgjidhë vet situatat, ta pavarësojë atë. Kjo është një gjë më e mirë që ne mund të bëjmë, siç bëjmë prindi me fëmijën e vet, që përpiqet që ta edukojë që ai të zgjidhë vet situatat. Dhe psikologu këshillon dhe lehtëson emocionet negative tek klienti. Dhe kjo bën te pacienti. S'mund të përdorim atë tek individi që ka nevojë për ndërhyrjen e tij. Prandaj themi që është një komoditet dhe është, si më thënë, është shumë komode të shkosh te psikologu dhe do të jesh
do të kërkosh të jesh rehat dhe të lehtësohesh nga problemet e tua. Domethënë, njerëzit e kojnë atë dhe kanë të nevojshme për komoditetin e tyre dhe jo për vuajtjet ose problemet mendore që kanë ato. Dhe kjo nuk do të thotë zakonisht psikologu nuk është se nuk ofron zgjidhje të pakuptueshme ose të parësyshme. Ato zgjidhje i merë vetë individi që shkon të psikologu. Vetë i vendosë se çfarë do të bëjmë, se do të merret e tjera. Psikologu thjesht e kujizon atë. Pra ndaj themi që një kulturë e tillë është duke futur gradualisht në stresat e ndryshme të shoqërisë dhe ashtuar numri i njerëzve që kërkojnë të konsultohen me psikologun. Profesor Dragoti, ju falenderoj për këto minuta, gjithë një knajtësi. Knajtësia imi gjithashtu, falemderit edhe juve.